Ora informative fundjavës. Në javën që përfundoi, në mesazhet e saj gjatë leximit të shkrimit të shenjtë sipas kalendarit të Kishës së Shenjtë Ortodokse, Kisha e vendosi theksin tek besimi. Të martën, në datën 16 shkurt, Ungjilli tregoi për përgjigjet që Zoti Krisht i jep saduceinëve, të cilët nuk e studionin shkrimin e shenjtë dhe nuk e njihnin fuqinë e Perëndisë. Si shtot Ungjilli sipas Markut, kreu 12, vargu 24b, sepse nuk dini shkrimet as fuqinë e Perëndisë. Mesazhi vyer. Studimi i shkrimit të shenjtë të tregon në fakt fuqinë e Perëndisë, të tregon cili është besimi. Që në ditën e parë të kësaj jave, të dielën e 17 të Mateut, Kisha e vuri theksin tek besimi, besimi tek Zoti Perëndi, ashtu si gruaja kananeasa. Ishte një grua me virtytet e veçanta, shumë e perur dhe shumë besimtari, me shprestarit e madhe për gjiket. Po, o Zot, pranoj se nuk jam një nga familjet e tu Izraelitet. Unë jam kanane, pre ardhe e kam nga një popull pagan dhe shumë drejt me krahasove me kind. Po, o Zot, akoma dhe kind han nga therimet ke bien nga tryeza pandronve të tyre. Besimi i gruas kanane, driti, u shfaqe për zarta dhe i këndruesëm, pavarësisht nga të gjitha pengesat. Kishte ardhur koha që gruaja kanane të sigjonte fritin e besimit të saj, dhe Zoti e lavdëroi dhe i dha çfarë ajo i kërkoi. Në fund fare, u plotësua kërkesa e gruas. Grua, besimi i të esti madhë, le të behit ajo këti desiron, dhe ta gëzos atë që i kërkon. Dhe me të vërtet, nga ai moment u serua vajza e saj. Pjesa e misionit e Krishtit ishte edhe të bimi i demonëve, bask me shërimin e të kompozimit të natyres njerëzore. Të gjithë sa i jemi të pagëzuar në emrin e Trinisë së Shenjtë, i jemi gjymtyrët e Krishtit të gjallë. I jemi gjymtyrët e Kishës, që gjejmë të vërtetën dhe shpëtimin. Me anët e hirit e Shpirtit të Shenjtë, ja të dhënës, ne lehtësohemi prej gënestrës dhe mastrimi energjive demoniake që turbullojnë mendjen, vullnetin tonë dhe erësojnë ndërgjegjen. Kisha është nëna e të kristerve. Është i tërtrupi eukaristik, ku brenda janë pjesë gjithë të pagëzuarit pavarësisht prej ardhjes etnike, gjenisa e tyre, gjuhës, klasës dhe së tyre shokërore dhe nivellit e jetës. Të gjitha këmëtyre të trupit e Krishtit, nëna Kishe thëret me një goj e me një zemër për endin trinitar. I thret dhe i përgjerojet këtë adrisoj dhuratët e senda në trupin dhe në gjakun e sendë të Krishtit. Këtë pastrohen pre mëkateve ata kë e kungojnë. Kisha lutet që të dritsohet mendja, të pastrohet shpirti dhe të mundën demonet e krijelartësisë, të smirës, të prisjes dhe të vetë vdekjes. Nuk ka asgjë më të rëndësishme në jetë se sa t'i afrohesh Perëndisë, atit ton të dashur. Por, si do t'i afrohemi? Në fillim me besim. Kërkoj atë me të gjithë zemrën tënde dhe do t'a gjesh atë Zotin Perëndi, Perëndinë të gjallëve, siç tha Zoti Krisht. Duke lexuar shkrimin e shenjtë, duke vepruar sipas mësimeve të Kishës dhe duke u lutur, afrohemi me Zotin Perëndi, me Trininë e shenjtë. Duke e kërkuar atë me zemër të hapur dhe të përulur, patjetër që e gjen, dhe ai do të të mbush me paqen, ngushëllimin dhe gëzimin e tij gjatë të gjithë jetës. Si mbyllje, do të kujtoja një pasazh nga fjalët e Urta, si një mesazh domethënës për të gjithë të krishterët, por edhe më gjerë. Pranoje Zotin në të gjitha rrugët e tua, dhe ai do të drejtoj shtigjet e tua. Të mërkurën në datën 17 shkurt është zhvilluar një takim bashkëpunimi me zyrave të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë që merren me organizimin dhe zbatimin e katekizmit, si dhe World Visionit në skitin e miroprurseve në manastirin e Hirshëm të Shëmvlashit në Durrës, nën kujdesin e episkopit Apollonis Hirsisëti Nikola.
World Vision ka bashkëpunuar me Kishën Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë për financimin e disa projekteve për fëmijë dhe të rinj, por edhe për komunitetin në tërësi. Takimi në fjalë u bë për të forcuar në të ardhmen bashkëpunimin midis World Vision dhe Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë. Në fund të takimit, At Mihali, prift nga Rumania, përfaqësues i organizatës World Vision në Rumani, vlerësoi figurën e kryepiskopit Anastas. Kryepiskopi Anastas ka një zemër të madhe për të rinjt dhe jeton një jetë mes sakrificash në Shqipëri. Është si ajo fara që futet në tokë dhe mesazhi që ne marrim në katedralen e Tiranës është një mesazh sakrifikues. Duam të falenderojmë kryepiskopin, por edhe ju gjithashtu që na mikpritët dhe që harxuat kohën tuaj dhe ishit këtu me ne. Dhe e fundit, tha At Mihali, por jo më pak e vlefshme, dua të falenderoj Zotin për këtë kohë, sepse unë djeva që është kohë hiri, që do thot që ne jemi në duart e hirshme të Zotit. Përse ma e duat të në gjaj, ka një zemër të malë të të rinjë në Shqipëri. And he has been living a sacrificial life for Albania. Dhe ka qënë duke jetuar një jetë sakrifikuese për Shqipëri. And, you know, it's like the grain, you know, the put in the ground. The message we get in the Tirana Cathedral. It's a sacrificial message. And we want to thank him and to you for that message. To us. And for hosting us here, I want to thank Nathan, I want to thank Tony, and each and every one of you taking time, each and every one of you taking the time to be here with us. And last but not the least, I want to thank God for this time. I would say I felt it as a time of grace. This means that we are in God's grace, in God's hands. Thank you. Një mesazh falënderimi dhe përshëndetës në fund të këtij takimi tha dhe episkopi i Apollonis Hirsia e tij Nikola. Faleminderit. Faleminderit Zotit për këtë takim. Fjalët e para do të drejtohen atij, si tha dhe papi. Për gjithë të krishterë, mbetë gjithmonë një falëngërinë, mbetë qendra dhe zemra që i jetë shtorë. Kemi pasur shumë bashkëpunim, kemi pasur shumë gjera të cilat të frytëshme në bashkëpunimin tonë, por e shofëme që me këtë takimi së bashku, këto dy ditë, që do t'jetë akoma me jafër dhe me frytë dhemës. Nuk e shëllet, neve këtu në kishin tonë, jemi një komunitet i madhë, por bashkëpunëtorët duhen akoma tepër. Është një punë e vështirë, do të kërkoj shumë punë, por ndoshta kur vështirësojmë, atëherë edhe nxjerrim dhe punën tonë. Ne falenderojmë Zotin që kryepiskopi gjithmonë ka qenë i hapur për bashkëpunimin tim. Edhe bekimin e tij pikërisht nisë ka nisur ky aktivitet. Edhe dje e kemi takuar të përsëri kishte interes për aktivitetin tonë. Unë pa tjetër të përcjell edhe falënderimet edhe rezultatet e kësaj pune. Le të vazhdojmë me seriozitet këtë punë, duke ju falendëruar të gjithë juve, Etri që erdhën nga larg, drejtuesit, gjithë stafin e Volvin, gjithë bashkëpunëtorët tanë, për gjithçka që afrohet këtë ditë. Nuk kam qenë shumë i pranishëm të gjitha gjërat, por mendoj që fundi ishte shumë i nevojshëm dhe i domosdoshëm. Dhe me këtë kuptova çfarë ka ndodhur në këto dy ditë dhe çfarë duhet të neve të vazhdojmë. Le të përpiqemi të gjithë që Perëndia na jep forcë ndërgjegjëse për të përmbushur secilin prej detyrimeve tona, jo vetëm këto që kemi këtu, por edhe detyrimet e tjera. Bekime për të gjithë Etrit dhe gjithë bashkëpunëtorët të tjerë. Dhe rrojmë dhe lutemi, që me të vërtetë kudo që të jemi bashkëpunëtorët e Zotit, edhe gjithmonë të shkrimtarët të dashurisë së tij dhe gjallës. Ka filluar të mërkurën drejt për drejt në Radio Ngjallja, emisioni mëngjesit nga zonja Orianda Koço.
të dashur dëgjues, drejt për drejt nga studio numër 1 e Radios Ngjallja në frekuencën FM 88.5 MHz. Ju ftojmë gati për 90 minuta të jeni pjesë e emisionit ton, ku si çdo ditë do të keni mundësi të dëgjoni apostullin e ditës, Ungjillin, komentin e Ungjillit nga drejtori i zyrës së katekizmit pranë kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë, Zoti Miron Çako, si dhe shenjtorin e ditës. Në pjesën e dytë do të nisim ciklin Familja jonë ortodokse ditëve të sotme, që do të jetë çdo të mërkur duke nisur nga sot. Me tema aktuale, ku të ftuar do të kemi klerik, profesor të akademisë teologjike, si dhe teolog, për të dhënë opinionet dhe mendimet e tyre për këto tema. Ju urojmë dëgjim të këndshëm. Familja jonë ortodokse në ditët e sotme është kjo një temë me shumë vlera, jo vetëm për të rinjt që duan të krijojnë familje të re, por për të gjitha moshat. Përsëri në studio, në pjesën e dytë të emisionit, kur siç thamë dhe më përpara, i ftuar sot është pedagogu i Akademisë Ngjallja e Krishtit në Shënglazh, Durrës, Zoti Thoma Çomani. Siç e dim, zhvillimet ekonomike dhe transformimet e thella sociale të jetës në shinat e modernitetit kanë cënuar dukshëm nivelin e kujdesit për të moshuarit në familje, por dhe jashtë saj. Faktet e sotme, por sidomos tendenca që ka marrë e nesërmja, tregon se edhe në shoqërinë tonë po evidentohet e vërteta që pozita e një numri gjithnjë e më të madh të moshës së tretë është kudo mjaft e vështirë. Për këtë gjendje ka interpretime të ndryshme të shkaqeve të realitetit dhe të kësaj pozite, që po evidentohen thellë edhe në shoqërinë bashkohore shqiptare. Disa mendojnë se moderniteti është faktor global që po ndikon në prishjen e strukturës tradicionale të familjes dhe në kalimin e saj në modelin e familjes pa të moshuar. Por në sociologjinë e sotme, kjo tezë është konsideruar si tezë mashtruese që përpiqet të justifikojë pozitën e kësaj kategorie. Çfarë po ndodh me familje në ditët e sotme? Pse çdo ditë më shumë po thellohet hendeku i bashkëtesës midis brezave? Përshëndetje profesor Thomaj, mirëseerdhët në studion tonë. Në ditët e sotme, familja tradicionale po largohet gjithnjë e më shumë. Çfarë po ndodh me familje në ditët e sotme? Po të referohemi të dhënave sociologjike që na vijnë, sepse ne do bazojmë tek të dhënat sociologjike, duke qenë se ato bëjnë një, na japin, le të themi, disa rezultate në të cilët na shpjegojnë gjendjen e shoqërisë së sotme. Dhe për shkencën e teologjisë dhe për jetën e kishës, të dhënat që na vijnë nga studimet sociologjike janë shumë të rëndësishme. Do shikojmë që në familjen e sotme ne pasim disa probleme që janë realisht probleme të mëdha. Dëgjoni obi mësimet e një ati dhe tregoni kujdes që të mësoni të gjykoni, sepse ju jap një doktrinë të mirë, mos braktisni ligjin tim. Kisha ka dhënë dhe jep gjithmonë mësime të vëra për familjen ortodokse, mësime të cilave nuk ju ikën koha asnjëherë. Kisha jeton gjithmonë me kohën dhe jep mësimet e saj. E pikërisht në këtë emision, të nderuar dëgjues, ju do të ndiqni problemet që ka familja në kohën e sotme dhe si i trajton kisha ortodokse zgjidhjen e këtyre problemeve. Papa Francesku dhe Patriarku i Kishës Ortodokse Ruse Kirill fundjavën e kaluar kanë zhvilluar takimin e tyre historik në Kub pas 1000 vjet ndarjeje mes dy kishave, njoftojnë media të ndryshme në botë. Në një deklaratë të përbashkët, dy drejtuesit e lartë të kishës u zotuan të mbronin krishterimin nga persekutimi në lindjen e mesme. Në shumë vende të lindjes së mesme dhe të Afrikës Veriore, familjet të tëra, fshatra dhe qytetet të vëllezërve dhe motrave tona janë duke u shfarosur tërësisht, janë shprehur ata. Si ndjekës të dy degëve më të mëdha të krishterimit në botë me 1.3 miliard ndjekës të kombinuar, ata janë zotuar se do të punojnë për unitet në të ardhmen, njoftojnë mediat.
Fizikanti dhe kozmologu anglez Stephen Hawking, pas një qëndrimi shumë vjeçar ateist, ka ndryshuar mendjen. Ai ka befasuar komunitetin shkencor për para disa ditësh, kur njoftoi gjatë një fjalimi në Universitetin e Cambridge-it, ku ai besonte se në të vërtet, pas krijimit të universit ishte një formë e inteligjencës. Duke e prezantuar veten para studentëve në Universitetin e Cambridge-it, shkencëtari me famë botërore Hawking deklaroi se vitet e tij të hulumtimit mbi krijimin e kozmosit e kanë udhëhequr atë për të veçuar një faktor të çuditshëm shkencor për të cilin ai thot se është në shumë mënyra në kundërshtim me ligjet universale të fizikës. Ky fenomen i çuditshëm, të cilin ai e quan faktori perëndia, ka qenë në origjinën e procesit të krijimit dhe duhet ketë luajtur një rol të madh në përcaktimin e formës aktuale të universit. Megjithatë, thënjet e tij të mëparshme kanë sugjeruar se ai nuk besonte në Zot. Në leksionin e tij, Hawking i ka thënë audiencës së tij, pra nëse ju e gjeni veten të bllokuar në një vrim të zezë, ka ende shpresë për ju. Ndoshta një ditë krijuesi i lartë do të shkaktojë një ndryshim të forcës të paçmueshme të vrimit së zezë dhe do t'ju lirojë. Dëgjuat, ora informative e fundjavës.